afrohuni, le të flasim me njëri tjetrin nëpërmjet zemrave tona. Le të flasim në heshtje, pa vesh e pa sy. Le të qeshim së bashku pa goj ose pa zë. Le të qeshim së bashku si trëndafila. Më pas, ne jemi të gjithë të njëjtë. Le të thrasim çdo tjetri prej zemrave tona. Ne nuk do të përdorim buzët ose gjuhën tonë. Si janë bashkuar duar tona së bashku, po ashtu të flasim dhe ne me zemrat tona të bashkuara. Zoti plot fuqishëm nuk ka krijuar një marrëdhënie më të fuqishme se dashuria, këtë zinxhir që lid njerëzit me njëri tjetrin. Profeti, paqja dhe bekimi qofshin mbi të, ka thënë: "Një besimtar është pasurimi besimtarit tjetër." Nëse ne jemi të aftë të kuptojmë dhe të çmojmë pasuritë e fshehura brenda çdo njeriu tjetër, ne do të kuptojmë gjithashtu si janë lidhur këto pasuri me Zotin e tyre të vërtet, dhe në këtë mënyrë ne do të pëlqejmë çdo gjë në këtë gjithësi që është e bukur, e dashur ose të dashurit që bëjnë pjesë tek ai. Dashuria është jetë. Ti duaje njeriu, mahnitun pas njerëzores.